Ruar pyetje tjetër thot përse lejohet përdorimi i barnave, duke ditur se në barna ka sasi të drogave. Edhe pse kjo pyetje do thot është ndoshta kompetencë e institucioneve shëndetësore më tepër, mirë po në aspektin fetar po themi që barnat, do thot medikamentet, ilaçet janë një prej mirësive të Allahut, që Allahu u ka mundsuar robëve të tij që ti përdorin për zbutje të dhimbjeve, ti përdorin si mekanizme shërimi. E duke ditur, do thot, në aspektin medicinal, që barnat përmbajnë, do thot, në konsumojnë pjesa, do thot, kryesore të yne, është prej pasurive toksore, jenë të nxjera prej tokës, prej bimve, e të ngjashme me to. Edhe nëse ka një sasi të asaj që është bën pyetje si drogë, gjithsesi se përmes proceseve kimike elaborohet, dhe do thot i shton pjesë tjera kimike që zbutet ajo dhe shndrohet do thot si medikament i dobishëm. Po flasim si tërsi, nuk po flasim për ndonjë medikament të veçantë, ndonjë barnë të veçantë e cila mund ta përketësoj shëndetin ose mund ta dëmtoj shëndetin. Çdo barnë e cila dëmton shëndetin, normal edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin juridik fetar është ndaluar. Mirë, po nëse një medikament rrjedh prej institucioneve përkatëse dhe del në treg do të i testuar, atëherë do thotë përdoret si i tillë, po them për mënyrë përgjithshme, është një dhunti që Allahu u ka mundsuar krijesave të tija që ti përdorin për shërim, për zbutje të dhimbjeve që i kanë, sepse Islami në përgjithësi inkurajon në shërim. Të shumta janë mesazhet e pejgamberit alayhis salam ku ju ka drejtuar masës, o ju njerëz, shëroni se Allah nuk ka lënë smundje që nuk ka qenë shërim për te. Pra, e rëndësishme është që medikamentet apo ilaçet të jenë prej llojit që faktikisht janë të dobishme për te, duke u konsultuar normal me mjekët përkatëse.